Dhimitër Gjoka i ftuar në emisionin Dekalog nga Roland Qafoku në Dritare TV, flet për kohën kur jepte lajmet në Radio Televizionin Shqiptar. Gjoka tregon marrëdhënie me kolegët, mes tyre edhe meteorologun Petrit Leka. Gjoka tregon se si e hoqën nga puna meteorologun vetëm se tha buona sera, në vend të thoshte mirëmbrëma, ndërsa jepte motin gjatë transmetimit të drejtpërdrejtë. Motin në Televizionin Shqiptar e ka dhënë Petrit Leka. Ai vinte dy orë para dhe çdo mbrëmje pas lajmeve jepte motin. I bënte çdo gjë gati me dorë. Kemi qenë të dy në një studio. Unë nuk isha aty kur ai bëri atë ngatërresën, që në vend të thoshte mirëmbrëma, tha buona sera. Por ka raste kur njeriu emocionohet dhe janë gjëra që ndodhin. Ai dëgjonte motin nga Rai dhe ndoshta aty, në këto rrethana i doli buona sera pa dashje sepse ishim drejtpërdrejt. Pasi bëri këtë ngatërresë e hoqën nga puna. Atëherë ishte çdo gjë e kontrolluar, duhet të ishe i kujdesshëm. Ai u kthye përsëri në televizion, në momentin kur Enver Hoxha tha, Rikthejeni se nuk ka bërë ndonjë gabim të madh. Ne kemi qenë bashkudhëtarë me Petritin. Ai ishte njeri skrupuloz, njeri i mrekullueshëm, thotë Gjoka.